Për fermerët shqiptarë është një skemë, e cila e kemi përafruar me Bashkimin Europian. Është një skemë, e cila është nga buxheti i shtetit, 52 milionë euro, në rritje nga viti i kaluar dhe, përveç kësaj, kemi një minimum 15 milionë euro të vendosur për 10%-shin e kompensimit të çdo fature, të cilën ai që punon tokën do ta marrë kompensimin në çdo produkt bujqësor. Dhe kjo shkon midis 45 deri në 50 milionë euro, sipas llogarive tona. Prandaj, qeveria shqiptare ka akorduar mbi 100 milionë euro për fermerët shqiptarë, të cilët do të jenë këtë vit vetëm për subvencionet dhe pagesat direkte, për të ndihmuar fermerët dhe për ta çuar sektorin në një hap tjetër. Vetëm me skemën e re që kemi përafruar, nga 1 metër tokë deri në 300 e 400 hektarë, që ne kemi shifrën më të madhe te çdo fermeri në Shqipëri, merr subvencion nga qeveria shqiptare. Prandaj, ne duhet që me sektorin bujqësor të jemi paralelë dhe po ecim me një shifër shumë të mirë midis fermerëve, përpunuesve dhe agropërpunuesve, të cilët e kemi në funksion të plotë dhe po ndërtojmë bashkë me bashkitë SHPB-të e përbashkëta, në mënyrë që sektori i bujqësisë të ecë me një ritëm tjetër. Dua që nga këtu sot ne të flasim për skemën kombëtare. Ne do ta bëjmë publike, për pak ditë do të jemi në të gjitha qarqet e Shqipërisë për të sqaruar fermerët dhe për t'i orientuar ata që të bëhen pjesë e paketës sonë kombëtare. Faleminderit! Faleminderit! Fjalën e ka zonja Ina Zhupa.